Ndërko, zotin Kantozi e kam në lidhje të drejt për drejt me Skype, por para se të shkojmë publicitet, Kantozi, është goxha e polarizuar, sidomos aty nuk diskutohet, është një konflikt i vështirë për tu perceptuar, për tu përballuar, nga ana tjetër edhe për botën një konflikt shumë i vështirë për tu kuptuar. Më thuaj, a e ka kuptuar siç duhet bota konfliktin aty? Mirëmbrëma. Mirëseardha. Gjithmonë lindja e mesme ka qenë pikë mjaft e nxehtë. A e ka kuptuar bota këtë konflikt apo jo? Mua si qytetar të Izraelit nuk duhet më interesoj shumë. Interesi im më i madh është që unë të jetoj i lirë, që të jetoj i qetë, që fëmijët e mi të rriten dhe të kemi një ardhmë të sigurt. Kjo është interesi im. Nga varet kjo? Kjo varet, si që digjova dhe zotnin para, tha një gjë që më preku jashtë mase, që e tha në anglisht, unë nuk e njof personalisht, po më pëlqeu mbase veshit tim, i pëlqeu mbase veshit dikuj tjetër nuk e pëlqen. Në qofë se Arabët do t'i heqin armët, do ketë paqë. Në qofë se Izraeli do heqi armët, nuk do ketë Izrael. Dhe neve e njofim mjaft mirë këtë situatë, lindja e mesme është një arë shumë e fështirë për të thyër. Ne kemi 75 vjetë këtu, unë kam në Izrael 31 vjetë dhe mos harroni, se kjo është lufta e parë që është në 1973 që është zhvilluar.